kultë. Shtu mrapa, mrapa tastaturave, ka paragjykimet shumë të. Për paragjykimet. Vezhjovic deshta me kryse, ke shumë kesh deshta, vish me qindi që shi. Atë e me tërshin e ka. Po du me thonë që ka kesh në Tiranë stash, koncert të Elsa Lidis, edhe i pata një dy ditë edhe me shëtit, që ka rri qaj qytet. Prej 95-ës, kërë e këmë kryu në klasën e 7-at, e deri sot, është ko shumë e shkurt për një qasë i zhvillim. Shte e arzahonshme, desha një aplauz për arritjen e qytetit e Tiranës. Falënderit, falënderit. Kur jemi të paragjykimet, cili ka qenë paragjykime më i madh që është bu kundrejt jush? Ajë, ti bashkë me gjithë. Po duket leqë që e ka genë, që po full këtë. Shtu mrapa, mrapa tastaturave, ka paragjykimet shumë të. Në fëtyrës, diska, ja ka një smutut, një më rinjë të parë. A i merë për bazë ato që jenë... Jo, më shfarë. Jo, jo, ta më puna. Për mua me rëndësi për mua është me... Mujtë me kriju me pas që shqyrë dita ditës o të u bo mirë o ma mirë, një publik mjaftu shumë të madhë që me mujtë me që artin tem për parat e ta, edhe veç me pas një popull që një farë njëre e kuptën që kam të doshë me bo me artin tem, gjithmonë ka hejtera, gjithë ka hejtera, gjithë ka njerëz në shepun, mas të staturave tu i dhonë menimet e tëne, që të nga ka mundësu edhe interneti. Ma e vërtet. E vërtet, që të i spot. Edhe, do më thonë, spodi ata njerëz jënë, zakonisht jënë luzera që s'kan... S'kan kërë përë. Unë e matë menqme përvec se me kryu nëj akaunt që nuk është i vërtet, po asamnin edhe të saljojnë edhe veç me full për një. User një 257-599-0. Zero followers, 112 following. Unë e ka njerë me ndoj që fotografi 17 maj. Po. A bëden? 100 fotografi. Cili ka qenë komenti me që sharak që e ki lezu? Po që tash për që me qëtë kongën që e kom fitu festival, një unë i kështonë. Hajde? O qysh s'po këthejt unë i katili pi penzionimit, mi abu karierën bajat, mërë e tërmo kisi i vogër. E përshëndesim. E përshëndesim bashkë. Qa t'ju zerim. Edhe shumë kësh pas komente, që unë i kom marë si komplimente, ata kanë menu si ofendim, këshin thonë që kjo kongë ka për kopsht të fëmive. Jo një, po një vëjtë që si komente ka. So interesant, ti ki punu në kopë shmive si muzikantë. Edhe punoj, edhe realisht për një me fëmive, ju pëqen që kjo kam. Super, se më të bugur të s'ka, se më ju pëqy fëmive. Edhe unë hesha, okej, a i ki pas ofendim, a kompliment. U t'ingloj kërë pitonit që si ofendim, po unë kështu u komplimentoj isha. Po, po, që. Po, ka njerë edhe, anti-reklama ka njerë edhe bën reklam shumë të mirë. Unë shumë menoj që qarto. Për ty, cili ka qenë paragjykimi që konë ma i madhe në shtatës që të ka bo ty për shtypje, që e kini kështu edhe këtë thonë deri qëtu, a? Shumë ka adin qyshka, është pa fund me. Nesë Johnny Deep, nesë te. Është pa fund me njëre, në qasë shumë sene mu. Po, është ta një sen tjetër që njerës menojnë që është ma kjetës o që është ta i sen. Me bo mu bo viktim virale e dhunës në online, ajo është tjetër mamet mu, ajo s'na ka ndodhë mura arpe. Asë njënë, kur teket, kur ju ndodhë njerës dhe dhunë mi mshelë kjetë të forma. Nëse dojnë me të cancel, anë i sen. Qka, po di jo mërë mundet me ndodhë, atin, këto sen e ndodhë në krejtë rasisht. Tu di qka del pri kontekstit, shfaqet me një platformë caktume që i ka gravitet në lojt njerës dhe caktume që i jënë. Edhe e hungra. Edhe mundet me ndodhë një farorteku këtë palidhje, neve se musë më ka ndodhë që e sen arpët si ka ndodhë që e sen. Unë e më fakt, kom lujt me një film, një rëllë që e kom pasë që i folim ma herë, se si jam aktor, po në atë film një ndosh me portretu një mashkull homoseksual, edhe me pasë një skend, me thonë, të elaborumet, seksit, homoseksual, 2 minuta, 3, 4 plate, deri në orgazm. Edhe njështë kanë mërë, edhe na kena mërë, po filmin të ishën të marim bodyguarda, dhe reqëtu kena shku. Kur që, nothing, s'ka pas. Adhe nuk ka pas në hejtë. Bashkë kena një, nothing. A filmin e kam po, ka pas shumë feedback të mirë, kanë shku shumë njerës të mirë, po mënej me fjallë të mirë, po hejtë jo, halas më ka ndodhë, kisha pritu me ndodhë. S'kisha pas që. Po, shumë, pritu edhe mi majtë këto, i majtë përshkak se kemi të bojmë, ke kena punën që është me publik, du të me pas një fatë qasin publik, dryshe i kisha mshelë që më këpëm lodhën, mi ju pa non-stop. Bolë me mo, bla, bolë. Me ju pa, fa. Po, dhe, abe dhe. Dhe me kone ju. Bolë që ju kom në men.
e mërzina për juve, e dit mi-au bojt gollit, ta shë dhe mi ju pati, më raport, zot. Si? Ajt,